Përshëndetje miq. Receta e ditës së sotme do jetë tepër e thjeshtë. Do përgatisim shqeto përmeti me mish qengji. I shikojmë të gjitha procedurat radh njëra mbas tjetrës. Në fillim të përgatitjes do marrim mishin e qengjit dhe do ta zjejmë për gati 15 minuta. Nuk ka nevojë të zjej më shumë. E kemi zjerë me shumë pak kripë, pak piper të zi. Si e shikoni, është zbutur plotësisht. Tani merremi me ndërtimin e kësaj supe të mrekullueshme. Kemi 2 lukë gjelle me gjalpë, i shkrim në zjarë të mesëm. Pasi gjalpi të shkri plotësisht, do shtojmë 2 lukë të plota me miell. Gjalpi pak nga pak po shkrim. Shtojmë 2 lukët me miell. Vazhdojmë t'i përzijmë, nuk do t'i bëjmë një skuqje të fortë, por vetëm mielli të zverdhet, jo të marrë ngjyrë. Sa po të ikin aroma e miellit, atëherë do t'a largojmë nga zjarri. Ndërkohë sa të bëhet mielli, ne do përgatisim për 2 minuta shpejt e shpejt salcën. Tu kemi 2 të kuqe e veze, sigurisht që her pas here do hedhim syt edhe nga mielli ta përzijmë. I shtojmë pak kripë, pak piper të zi, shumë pak vaj ulliri. Gati një lukë gjelle me vaj ulliri. I bëjmë një përzierje. Këtu kam shtrydhur lëngun e një limoni, e shtojmë në tas. Vazhdojmë përzierjen duke e tretur dhe me gjysmë gote me ujë. Masa është bërë e njëjtë, kur përdorim vetëm të kuqet e vezëve, nuk rrezikojmë që të na prihet supa. Këtu kemi një tufë me majtanos, e presim ta kemi gati ta shtojmë për në fund. Është një supë që nuk kërkon më shumë se 15 minuta kohë përgatitje, për gati gjysmore kjo përfundon. Në lëngun e mishit, do shtojmë fillimisht miellin e skuqur me gjalp. Nuk e përdor shumë gjalpin në gatimet e mia, por kjo supë e kërkon gjalpin. I bëjmë një përzirje derisa lëngu të filloj të trashet. Kur zjeva mishin e zjeva për me gati 1 litër e 200 ml ujë, gati 200 ml avullon dhe ngelet 1 litër me lëngë mishi. Pak nga pak fillojmë të shtojmë edhe vezët me limonin. Duke i përzirë dhe duke i shtuar në tenxhere. Si e shikoni, nuk prihet veza në këtë mënyrë. Do i përzim derisa të filloj të vloj. Në momentin që fillon të vloj, i shtojmë dhe një tufë me majtanos të grirë, e lëm 2 minuta të zinë dhe e largojmë nga zjarri duke e shërbyer të ngrohtë. Fillojmë me shërbimin e supës. Është një supë tepër e thjeshtë në përgatitje, me shumë shije. Aroma e mishit të qengjit ndihet në këtë supë. Në fund i shtojmë shumë pak vaj ulliri dhe supa jonë është gati. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.